Pse preket Franca nga një fjalë? Nga Frokçupi. Ambasada e Francës nuk e kishte me Edi Ramën, ashtu si kurse vetë Rama mund të mos e prekte Francën në këtë kohë kur të gjithë i kanë nervat jashtë. Ambasada e Francës në Tiranë u shfaq me një nervozizëm të rrallë, ajsa nuk i shkon finesës së kulturës franceze përmes një deklarate publike. Nuk ka ndodhur që diplomacia franceze t'i drejtohet brutalisht kryeministrit të vendit ku Kaselin, duke përdorur fjalët se sulmon Francën, rrallë, madje edhe në kohë luftrash. Por edhe Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, me sa duket e preku Francën në plak kur tha se do të bënte mirë t'i kishte dhënë disa vaksina për vendet e Ballkanit në vend që i mban aty stok. Ja pra që kishte të drejtë Franca dhe vetë ambasada të hidhin në gryk Tiranës, edhe sikur ta dinte se do ta mbyste në atë moment. E si të mos i jepte gjaku në kokë? Franca e madhe, e kulturës dhe artit, e Louis Pasteurit, e qytetërimit, e urtësisë, e mbretërve më të fuqishëm e gjakatar, përballohet me luftën e fundit botërore, që është lufta kundër pandemisë, në një nivel mizerabël. Mes shteteve anëtare të përhershme të Këshillit të Sigurimit në OKB, Franca është i vetmi vend që nuk ka zhvilluar akoma asnjë vaksinë kundër koronavirusit. Ndërsa shtetet e tjera ortake në Këshillin e Sigurimit të OKB-s kanë këto rekorde. Shtetet e Bashkuara ka zhvilluar 2 vaksina, Mbretëria e Bashkuar 1 vaksinë dhe po punon për të dytën, Rusia 1 vaksinë, ndërsa Franca nuk ka asnjë pikë. Ky ishte momenti kur kryeministri i një vendi të vogël këtu në Ballkan nuk ishte pse përmendte të mbyturin në atë shtëpinë botërore. Apo dështon Franca e vetme, apo vetë Unioni ndodhet para një dështimi në luftën kundër pandemisë? Presidenti i Francës Macron është mbreti në jug të kontinentit që ka marrë mbi shpatulla o sukseset o arritjet e Unionit Evropian. Kjo është pagesa që po ndjen tani Franca, e cila sipas mediave në kontinent është kthyer në talljet e Evropës përballë pandemisë. Vetë BE, që jep shumë kosto të qeverisë së Macron, ndodhet para disa dështimeve në rolin e saj të liderit kundër pandemisë. Në këto momente, bashkë për këtë arsye, Franca i ka nervat jashtë dhe gabimi i Edi Ramës ishte pse e preku, ja edhe dështimet e Unionit që rëndojnë më së shumë ti Parisin. Performanca e Brukselit mbi prokurimin e vaksinave është e ullët, edhe pse po bëhen disa manovra për të mbuluar situatën. Për shembull, BE tregon shifra entuziaste mbi prokurimin e vaksinave, por që të nesërme në asaj dite, lëviz data e dorëzimit nga sot në një afat që nuk dihet. Vaksin nuk ka, vetëm shifra. Media e merre fakt në shtetet e BE-s, po dëshmon për të mitën herë se burokracia e rënduar e BE-s po vendos vetëm baste dhe akoma më zi, politikën e vaksinës e ka bazuar më shumë në politikë se sa në mjekësi. Francezët dështuan me vaksinën e tyre Sanofi. Në fakt nuk është vetëm e tyre, por është Sanofi GSK, ndërmarrje franko-britanike. Megjithse mori porosi në një masë prej 300 milion dozash, Sanofi GSK nuk mund ta jap këtë sasi para fundit të vitit 2021. Për këtë shkak, ka mbetur në balt në radhë të parë Gjermania, pika më e lartë e BE-s. Shteti gjerman, pas falimentimit të vaksinës franceze, u detyrua të negocojë marrëveshje direkte me BioNTech për 30 milion doza. Edhe një anëtar tjetër i BE-s, Kipro, u detyrua të negocojë direkt me Izraelin për vaksinën. Ku mbeti Brukseli, që në fakt në këtë rast mund të quhet Macroni i Francës? Shtetet anëtare u hallakatën secili për vete. Pra, atëherë, a nuk i paska Franca nervat të hapura? Franca e gjendur para dështimeve. Tash po ka përcen në përdegët e veta të madhështisë dhe politikës zë madhe, duke harruar luftën e ditës. Veç vaksinës, Franca ndodhet në radhët e para të shteteve me borxh të lartë ndaj prodhimit të brendshëm bruto. Nëse Greqia për vitin 2020 e kishte shifrën më të lartë, 205.2%, Franca është në vend të tretë me 122% të borxhit. Atëherë, me çfarë do të mbushet gropa në Paris? Presidenti Macron ka menduar ta mbush me politikë dhe lafti. Vijën e laftisë e nisi që në mbarim të vitit 2019, duke shpallur vitin 2020 si viti i De Gaulle-it, 50 vjet pas vdekjes së tij. Por kjo nuk e çoi askund gjatë vitit 2020. Aq më tepër që De Gaulle është fytyra e potencialeve ekonomike ushtarake dhe Franca e sotme jo. Atëherë, presidenti francez i ra viz De Gaulle-it dhe nisi vitin 2021 me parullën 2021-shi, viti Mitterrandit, dhe ky një tjetër president i lavdishëm francez. Por në fund të vitit nuk u duk asnjë shenjë nga trashëgimia e Mitterrandit. As ulja e papunësisë, as ulja e borxhit kombëtar, e as rritja ekonomike. Pas dështimeve me De Gaulle dhe me Mitterrand, presidenti Macron u kap pas pasardhësi tjetër, Giscard d'Estaing, i quajtur edhe baba i BE-s. Ky ka vdekur para një muaji e ca dhe u varros në heshtje sipas dëshirës së tij.
por Macron ka vendosur ta fshijë atë dëshirë. Në dy shkurt ka shpallur se do të rindez agjendën e Destin mbi projektin e BE-s. Me këtë po i bën një nder vetes. Por a do ta nxjerrë tutje Francën ania e instrumentalizimit të historisë? Këtu është puna. Në janar të 2022-shit, Franca merr kryesimin e BE-s. Ndërkohë, është edhe viti kur Macron përballet me zgjedhjet e reja presidenciale. Prandaj janë nerva të zbuluara. Në këtë betejë kundër pandemisë së virusit, çuditërisht, Franca nuk e prek fare lavdin e Louis Pasteur, mikrobiologjisti i famshëm francez që zbuloi vaksinën e antrakseve. Ka shumë pikë pyetje para se të shkojmë te nervozizmi.